Me një eksperiencë tashmë 12 vjeçare, Universiteti Evropian i Tiranës ka fituar betejën jo vetëm me numrin e studentëve që e frekuentojnë atë, por edhe me cilësinë dhe garancinë që ofron për të ardhmen. Për maturantët që do e zgjedhin UE-ton, rektori Tonin Gjura i këshillon të tregojnë kujdes gjatë aplikimit të formularit A2, por edhe gjatë raundeve të regjistrimit. Një maturant, nëse nuk ka rritur të aplikoj për regjistrim edhe në raundin e dytë, që do jetë midis datës 15 dhe 20 shtator, ka një raund të tretë, kur ka kota të paplotësuara në periullën midis datës 15 dhe 20 tetor. Por përse maturantët duhet të zgjedhin UE-ton për studimet e larta? Një diplomë e akredituar lidhet me cilësinë e saj, një program e akredituar kryon një mundësi të jashtëzakonshme atyre për mobilitet, për transferin studimesh në universitete jashtë. Studentët e Universitetit Evropian të Tiranës, veçanërisht ato të cilët marrojnë në menaxhim biznes, në financë bank, në marketing, në marrëdhënie publike komunikim, natyrisht në programet e tjera, në marrëdhënie kombëtare, janë absolutisht, më than, janë shumë të kërkuar në tregun e punës. UET ofron 11 programe për ciklin e parë të studimit, ndërsa për maturantët e ekselencës do të ofrohen 100 bursa të plota.